Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeni të dashur miq të spektaklit Këngëmoj. Dan nga dalë përjafrojemi fund vitit dhe si gjithmonë atmosfera e festave jep shumë gjyra dhe sharm këtyre ditve. Edhe këtu në Vision Plus ka filluar të ndihet kjo atmosferë konkretisht në Këngëmoj. Sa bukur është bërë skena, ë? Ju pëlqen? Edhe mua më pëlqen shumë, edhe falenderojmë patjetër Geraldina Spozën që gjithmonë jep më të mirën. Na e ka zbukuruar këtë skenë akoma dhe më shumë, kështu që faleminderit. Dhe me qënë se qunave ju përqeju kaj shumë, dua që në tuar trokitje shumë të madhe për orkestrën më të mirë në ruzullin toksor shqiptar, orkestrën e Këngëmojme në krye Altin Lakaj. Mirë, si çdo të martë dhe sonte ne nuk mungojmë të takohemi së bashku, është një mbrëmje krejt ndryshe kjo e sotmja, sepse muzika që bëjmë këtu do të marë udhë, do të kapërcejmë detin, do të shkojmë në një trev me të cilën në lidhë gjaku, do të shkojmë aty ku jetojnë arbëreshët dhe si rjedhim do të sillim aromën e këngës arbëreshe traditës që na kthen larg në shekuj. Më njëherë fëjmë artistet e kësaj nate me shumë duart rokitje, Rosela Gjulbegu. Adrian Trebicka. Olta Boka. Aurel Thëllimi. Stevie Boka. Vera Andalibohova. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se na erdhët. Dhe në fund, ajo që do të çel natën e sotme, vjen në skenë Vikena Kamenica. Mirëmbrëma, mademoiselle, mirë se na erdhë. Mirë se ju gjeta. Si e? Mirë të themi. Duhet ta nisim festa... si je, është rëndësishme. Patjetër. Është rëndësishme. Është rallë pyesin si je prej vërteti. Po, jo, jemi mirë. Për jemi mirë, dhjetori ka nisur siç duhet, kështu që festat po gëzim, are, urojmë njëri tjetrin vetëm gjëra të mira të bukura. Më vjen mirë. Dhe sonte jemi në një natë shumë të bukur, jemi në natën e këngëve arbëreshe. Përgjithsisht këngët arbëreshe kanë shumë madhe nostalgji. Si në melodi ashtu edhe në vargje, por ka mes tyre që transmetojnë një energji të fortë, madje të imponojnë të kërcesh me atë ritëm. Kënga që do të sjellim sonte është kënga e parë që do të sjell sot është Kiani Trima. Kiani Trima janë normalisht ajo dhimbshëria, malli, nostalgjia që këngët arbëreshe e kanë në shumicën e repertorit të tyre, qëndron bukur dhe në poezinë, siç kjo këngë sjell. Skena vetëm për ty. Vikena Kamenica. Faleminderit. Oh.
Faleminderit. Faleminderit shumë. Një interpretim i mrekullueshëm Vikena. Faleminderit shumë. Një këngë shumë e bukur, e sjell shumë bukur nga ti dhe nga orkestra jon. Kemi bërë një hapje shumë të bukur dhe shumë nostalgjike dhe kemi një repertor po kaq të bukur gjatë gjithë natës që mezi pres që publiku ta dëgjojë. Është vërtet. Kolegët e mi kanë një punë të mrekullueshme për këtë natë që do jetë për të gjithë. Të ftoj të ulesh, faleminderit dhe do të shihemi pak më vonë. E përcjellim Eduard Trokitje Vikenën. Dhe është momenti që të ndjekim një këngë që daton rreth 600 vjet më parë, një këngë sa historia një popullate, o e bukur amore. Një këngë mërgimi që e këndojnë edhe arbreshët e Italisë, edhe arvanitasit e Greqisë, është kënga që na zbulon historinë e krijimit të komunitetit arbresh, me rënjën e kalas së koronit, në Morenë e dikurshme ose Peloponez siç quhet sot, arbreshët u zhvendosën në Italinë e Jugut, kryesisht Kalabri, aty ku sot e kësaj dite ndodhen katuntet ku flitet gjuha arbreshe. O e bukur amore që sonte sjell Aurel Thëllimi. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se vjen. O i bukur more. E shpjegove aq bukur këngën, po unë do e shpjegoj në këtë mënyrë. Hajde. Do e këndojmë bashkë publiku. Si të lash, si të lash, si të lash e më të edhe njerë. Si të lash, si të lash, si të lash, e më të pash, e më të pash. A shikën, që depërton në zemrën e çdo qenie, është një këngë që i kam bizotëruar kohës, është një këngë që i jep dashuri shpirtit, sepse këndohet nga çdo brezë, dhe kjo është muzika. Sa bukur flet dhe sa bukur këndon. Skena vetëm për ty, Aurel Thëllimi. Faleminderit. Si të lash e më së pash. Moje bukura more, si të lash e më së pash. Si të lash, si të lash, si të lash e më së pash. Si të lash, si të lash, si të lash, e mos të pash. Ati ka edhe cima, ati ka mu zonjën më, ati ka edhe cima. Qinë buluar, qinë buluar, qinë buluar, lënjë dhe. Gjithmonë unik edhe rënqethës me interpretimet e tua, Aurel.
Faleminderit. Faleminderit ty për emocionin. Do të rokitja për Klen dhe për orkestrën e mrekullueshme. Faleminderit. Vazhdojmë me këtë vërtet rokitje për Sillin Aurelin. Faleminderit. Do të bëjë udhëtimi ynë në zbulim të historisë, traditës dhe kulturës arbëreshe. O Yll i Bukur është një këngë shumë e njohur që ka disa versione interpretimi, madje edhe shumë artistë shqiptarë e kanë interpretuar si Kastrio Tusha, Manjola Nalbani apo dhe i ftuari ynë Ardian Trebicka. Por sonte do ta sjell Rosela Gjulbeku. Skena vetëm për Roselën. Faleminderit. Thank you.
Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit o bukuri. Si je? Mirë, faleminderit. Si ndihesh në këtë natë arbëreshe? E lumtur që ndaj këtë skenë me këtë artistat jashtëzakonshëm, edhe që rikthehem. Na sola dikon shumë të bukur. Faleminderit. Na kishte munguar se u bë kohë shumë e gjatë pa u parë. Jo mua shumë. Faleminderit shumë Rosela. E përcjellim me shumë duar trokitje. Dhe ndërkohë do kemi një hapësirë publicitare dhe do të kthehemi më një herë këtu në studion e Vision Plus. Jemi rikthyer në studion e Vision Plus me natën arbëreshën në Këngëmoj. Siç e shihni, un jam këtu për të prezantuar dy artiste që vijnë nga Ungra e Kalabris, kjo tref që u popullua nga kolonët arbëresh në vitin 1486. Zonja dhe zotrinj, ju prezantoj Ana Stratigo dhe Maria De Filippo. Mirë se erdhët. Është shumë kënaqësi dhe është nderë për ne që t'ju kemi sonte këtu. Faleminderit që pranuat ftesën tonë. Më kupton kur flas? Shumë. Okej. Okay. Super. Ja si ti. Okej, okay. e di. Mirë, sonte do të qëndrojmë pak së gjatë së bashku, do të kemi një seri këngësh që do t'i këndojmë. Mezi presin t'ju dëgjojmë në fakt, do të fillojmë me një këngë shumë të vjetër arbëreshe, Ajri Pirukës. Çfarë do të thotë Ajri Pirukës? Ajri Pirukës, piruka një krua, që këtë katundi jonë, që janë thonë ungra, kujtë falendrojnë, gjithë shqipta, gjithë albresh që janë të botë, e gjithë unë grinjot që janë katundit tonë. I përshëndesim të gjithë. E, kjo këngë është shumë e vjeçare, ma e këndojnë gjithë botin. Ma mos asë njeri e thotë se kjo një këngë di lungro, që ka të ndit tonë. Okay. E që një krua, që ja thonë ajri pirukës, për kemen gjithë burra e gra, dhe i në këndojnë. Qa bëjnë këndojnë? E pirukë. E kjo një këngë që ja thonë kështu, e u e bënjë, përke si la kolona sonora të gjithve arbreshave që janë të botë. Oke. Okay. Kjo këngë. I përshëndesim të gjithë arbreshët dhe do dëgjojmë Ajri Pirukë. Garofoli si kuq e mamoj, qumbitën malë të jo. Garofoli si kuq e mamoj, qumbitën malë të jo. Zëmira im me moje ti, oj vurdunelte, oj vurdunelte. Garofoli si kuq e mamoj, qri vere di miro. Garofoli si kuq e mamoj, qri vere di miro. Ma kush mune
Maria De Filippo. Ana dhe Maria. Unë do t'i thonja se u kam një ansambl vujë grash, zeri gravet, thoni ju, që 15 gra, që bëmi muzikal bresh, e vemi në gjithë botë, e unë ani do të falenderoja gratë e ansamblit tim, e Maria është një ndiktare. E ndërkohë që Ana është edhe një artiste kantautore, që është laureuar për jazz në konservator, por në fakt muzika arbëreshe është zhanri yt i preferuar, muzika që në fakt i edukuar që e vogël dhe më pas ke lëvruar për rreth 40 vjet të karrierës tënde. Dhe pikërisht për këtë, ajo është dekoruar dhe me titullin Mjeshtër i Madh nga Presidenti i Republikës. Vërtet meriton një duart mërkitje shumë të madhe. Do të thonja se na jemi një gjufë, një zëmir e një gjakë. E shpresojnë të vinë edhe më herë, se është tata herë që vinë Shqipëri, e ku vinë Shqipëri pri, me bëfet mishë të pulljes. Dhe shpresojnë të vinë me gjithë ansamblin të grave, ti me të bëmin koncert. Do të ishte shumë bukur, vërtet. U ju e lipë, se kisha këtë dëshirë, si një gjithë gratë, që bëjnë muzikal bresh me mua, një ansamble shumë i mirë, të bëmi një koncert këtu në Shqipëri. Dhe ishte shumë bukur. Presonjë. Shpresojmë dhe ne. Mirë, Ana, ti ke qënë gjithashtu pjesë e publikimit të disku të parë vinyl. Pari diskë vinile, muzikal bresh, tjeva soliste. Muzikal bresh. Muzicit. Si e kujton këtë eksperiencë? E para herë që venja në botu, që isha shumë ere, e vam a Parigi, e bëm këtë diskë, mos njeri, as njeri dine që ishin Albrecht, gdin që ishë muzikë Albrecht. Kur vam këtë e këndojmë, thot, ma që janë këta, do puna djegjin, thom, ma ndin bot, është edhe kjo muzikë. A e pëlqyen? Shumë. Po kjo garanti? E da bëm unë vinile, unë disko LP, që kje i pari, vinile i pari e nuk bënd tje i pari lutmi. Nuk janë më vinile këtë muzikal breshë 82, kundi 1982, 14 e di, jo. 82, 1982. Në një gjim vjenë, gjim vjenë numeret. Ska problem. E tje i pari vinile bëfin e dele tezi di laurea këtë këtë disk, përke muzikal breshë këtë vinile nuk ish më parë, që e ne më dopë të. Ana, shumë nëjësi të dëgjojmë, vërtet. Me kitë grupë më t'i parë, që t'je i pari grupë që t'i kolaborata. Më vjenë mirë. Mirë, do të vazhdojmë me muzikë arbëreshe, me moje bukur. U do të bënja, Nanisi, kome jam u këtë ju, ju bëni muzikin time, dhe këtë bëni ili bukur, gjithë këtë këta ishin këtë ki diskë. Këti pari disë që bëra me moti pari ishin gjithë kënga që në bëni ju. E ndose nge kishim bënë na ju më shumë të këtire këngave në ngidijit. Peke i digjova isha ate, i djedja i Libuku, Motrej Menuse, që është Sandino De Bartolo, këtë një disk që bëm na. Unë anë i do t'i bënja një magjë a një këngtare Shqipëris shumë e madhe.
shumë e madhe. Ju e gjaj kuptuat kush është, është Vashezella. Moje bukur arberin. E është një këngë që fjetë për ju e për ne, arberi e Shkipri. Pa tjetër. Kënë i më mirë se kështu, mundish. Nuk ka, nuk ka më mirë se kash. Mirë, Ana dhe Maria. Qajnë fjuturit si kënga jonë pjot ma Qikojmë nga lartë me dashuri Moja rëbëri Të partë të tanë në brek të ljanë Sa kokë më nukët panë Por sot si ljullje ma jeti O Shkiperi Valet e dejti qku mojnë pjot dak Bashkë me shokt Në brekëm dal Sa kemi mas Ka dejti val O moje bukurar beri Shikoj nga lartë, mendoj për ti O moje bukur Shkipëri Për te një te Muzicistrave të orkestrit. Nani baromi me një miksën. Një miksë që është Gjims Albreshka, ka të ndion një këngë. E miksë është Shkipë, që regjistrova këtë një diskimi, një lepi, një singolo një diskimi. Gju thomë këngat, në një këndoni bashkë me ne, të parin nge dini e zëni, e të ditin e që dini e këndoni. Ju faljenderoj, një kam shpresojnë të vinë njëtir herë këtu me ju, se jam shumë miru, faljenderoj një produktorin Pandi Lazzo. Se do se ngisha ju, në ngisha këtu. E më desh, e falim dhe onë.
Falenderoj gjithve juve se si jetë këtu na ndeshit shumë mirë. Se si burezit e si motër, emocionuar, ja. Falu vet, falu vet, falu vet, moj falu vet e jo. Falu vet, falu vet, falu vet, moj falu vet, falu vet. Yes, Simba, ke vot virteta. Yes, Simba, yes, Simba. Yes, Simba, ke vot virteta. Mascaro, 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 folis me fieta. Mascaro, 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 folis me fieta. Veçante edhe për ne edhe për ju. Faleminderit që pranuat ftesën tonë edhe një herë. Na keni dhuruar energji shumë të mira pozitive. Faleminderit. Orkestër. Mirë, kemi vetëm një shkëputje të vogël dhe kthehemi më një herë këngëmoj. Faleminderit. Faleminderit ju. Miru pafshim. Sa më shpejt. Sa më shpejt.
Rikthehemi sërish në Këngëmoj. Faleminderit që po na ndihni. Jemi në natën arboreshe për ata që mund të na jenë bashkuar tani këto momente në emisionin ton. Jam me Vikina Kamenicën, sërish një nga mikeshat e kësaj mbrëmje, mezzosoprano e shkëlqyer e skenës së operës. Kënduam në fillim të hapjes së spektaklit këngën Kjani Trima dhe tashmë kemi E Bukur e Katundit. E thash mirë? E Bukur e Katundit. Vikina Kamenica. Amoi, kur se më sove.
surpriza. Nga fundi ti. Erdha un pull pon se vazhë opri. Edhe një herë surprizë. Faleminderit. Faleminderit ju, Duar Trokitje, për Vikena Kamenicën dhe për orkestrën tonë mrekullueshme. Faleminderit. Faleminderit shumë Vikena. Mirë, valle të ndryshme dhe kostume tradicionale të mrekullueshme me ngjyra të ndezura janë pjesë e një kulture që shoqëron ritualet e festave, apo gëzime familjare, apo idhrime, apo rritet fetare, një pasuri e pashtershme që vlen të studiohet dhe të promovohet. Ne sonte kemi vendosur të sjellni motivet muzikore sepse ky është dhe emisioni i spektaklit Këngëmoj. Vjen tani në sken Olta Boka me këngën Qish një vajzë. Skena për ty. E ishtë një vasë të ndoj lotet, e ishtë një vasë të ndoj lotet, anë nga su vasë të shket, anë nga su vasë të shket. E ishtë e qip në një kamis, ishtë e qip në një kamis, e s'te thosë se kujtja ishtë, e s'te thosë se kujtja ishtë. E isa ti na pekuraj, isa ti na pekuraj, si se qizën të panaj, si se qizën të panaj. Ajo panar e vjerë ketë muri, ajo panar e vjerë ketë muri, vajza vete vëma muri, vajza vete vëma muri. Aurelin nuk bëm edhe koreografe dhe balerin. Ma zbukuruat këngën. Vërtet? Po, si. Ti na ke zbukuruar skenën. Faleminderit. Faleminderit. Dua një Duar Trokitje sonte për miqtë e ftuar instrumentist në bendin e kësaj nate, në saksofon Genti Salillari, në violin Çifti Viola dhe Ergi Papa Dimitri. Faleminderit për prezencën tuaj. Mirë. Olton e kam këtu, Stivin e kam atje, eja këtu Stivi, sepse do të kemi tani një potpuri me dy këngë. Mi mbrëma, je. Mi mbrëma. A të futëm të në masë? Me mirë, hajde. Me që se kemi të po. Quni. Qëpra këngë është do këndoni? Këngët tona janë, e para është motra ime Nusa. O, oh. Bëtë gati të martoj motrën. Edhe dyta është Timoj Pulla me... Këm të leshta. Qërë syve pëse kanë të aplak të kërë? Si është titulli? Pulza këmbalesha. Interesantë. Jeni gati? Jemi shumë gati. Gati. Do kërcejmë? Pa tjetër. Me të parën balat. Është balat. Qivë, do më të mund kërcejmë qivë, pas taj kërcejmë gjithë së bashku. Në regullë. Olta Boka dhe Stivi Boka. Motra ime nuse,
Pe mi ka dhe reshta Dhe me pëm jamurin Këtë vreshta i Zotit Krisht Dhe me pëm jamurin Këtë vreshta i Zotit
Faleminderit. Olta dhe Stevie Boka, faleminderit shumë. Faleminderit. Na keni sjell një atmosferë shumë bukur vërtet. I përcjelli me shumë duar trokitje. Dhe me këto duar trokitje do të shkojmë në publicitet dhe nuk do të bonohemi, do të rikthehemi më një herë. Jemi rikthyer sërish në Këngëmoj. Jemi afër festave, në studion ton ka atmosferë festash dhe kur mendon për festa dhe evente, në mend të vjen vetëm një emër, Geraldina Spoza, me mjeshtrinë dhe stilin e saj të pangatrueshëm ka dekoruar studion në Këngëmoj. Faleminderit. Geraldina Spoza që ndërtoi ëndra apo jo? Që shoqërohet me muzik live. Patjetër që po. Ty të kam këtu sërish. Aureli tani do sjellë një këngë hit arbëreshë, në fakt që nuk ka të madhe të vogël që nuk e di, qoftë nga gjeneratat e reja apo ato të vjetrat, do të arisjellim sonte mjeshtrisht, edhensisht, nga Aurel Thellimi. Faleminderit. Vajta, kalova, tërka labrina, asku nuk gjeda, si arbërina. Vajta, kalova, tërka labrina, askund nuk gjeta, si arbërina. Dy manë shashe, në dorë dime, jasjata njëra, anë breshësime. Dy manu shashe në tonën time, jasja ta njëra arbre shësime. Kalova qësi shilinë, asku nuk gjeta si arbërinë. Vajta, kalova qësi shilinë, asku nuk gjeta si arbërinë. Dy manu shashe në tonë, jasja da njërë arbre shësime. Dy manu shashe në tonën time, jasja da njërë arbre shësime. Një lule e kapota në tërën ti me mora, e qova në shtëpi, në koshin ti me mor. Një lule e këpota në dorën ti me mor, e qova në shtëpi, në koshin ti me mor. E sova në shtëpi, në koshin ti me mor. Një lule e kopota në dorën ti me mor. E sova në shtëpi, në koshin ti me mor. Nuk e di kemi kimike,
koreografi. Balerina e parë Klea Huta, koreografa Aurel Lutimi. Jo, koreografia nga Altin Llakaj. Një duar do kitje të fort. Faleminderit shumë Aurel, këtë po e mbjell në shtëpi. Nëse mbin. Mirë. Do të ftoj tani një artist, një nga artistët shqiptar që në fakt më së shumti është përkushtuar muzikës së trevave arbëreshe. Madje ai ka publikuar dhe një album ku pjesa dërmuese e këngëve janë motive arbëreshe. Ftoj me shumë dashuri Ardian Trebicka. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Cila është një nga këngët arbëreshe për cilën ti ke një dobësi shumë veçantë? Të them të drejtën, janë disa dhe atë po mendoja kur po dëgjoj edhe kolegët, të them të drejtën është nga netët që më ka emocionuar më tepër. Ndoshta Shkova Këtareote, të cilën do ta këndoj sonte, ose Garofu Lithi Kuq, janë këngë të cilat kanë ardhur nëpërmjet shekujve deri në ditën e sotme. Dua të them që arbëreshët janë një komunitet që s'para ndonë në vëndet të tjera, që për 500 vjetë të ruajnë gjuhën, traditat edhe zakonet. Kjo është për të super vlerësuar. Që kjo natë e sot me ngjan një mushti 500 vjeçar. E vërtet. Një pyetje kam unë nga ana ime, si Klea që të ndiqte kur ishte e vogël edhe dëgjonte këngët e tua. Je po themi i vetmi nga artistët shqiptar që ke lëvruar zhanrin e këngëve arbëreshe vite përpara, pse kjo lidhje me këto këngë? Flasim po rreth 2001-shit, kanë albumin dhe Detën e Kazili. Ndoshta natyra ime të kënduarit, natyra ngrohtë me zetar. Si erdhi? Domethënë ka ardhur shumë spontanisht. Thjesht ndjesi. Ndjesi. Thjesht ndjesi. Mirë. Më pëlqejnë ndjesitë tua. Skena vetëm për ty. Ardian Trebicka. Si shënjëri
Faleminderit. Faleminderit Pika. Faleminderit Ardian. Faleminderit. E përcjelli me shumë vartrokitje. Luli o Lulza ime zemëroba dyshim është një nga perlat e thesarit Arbëresh, një këngë që përshkohet nga një frymëzim dhe sentiment i thellë dhe sonte sjell Eranda Libohova.
sytë tua të bukura, vashë zë jam me mua. Me sytë tua të bukura, vashë zë jam me mua. Me sytë tua të bukur, djalë e jam me mua. Me sytë tu të bukur, djalë e jam me mua. Jo, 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 se në arë tata nuk të do. Jo, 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 se në arë tata nuk të do. Jo, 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 se në arë tata nuk të do. Jo, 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 se në arë tata nuk të do. Me trupin të të bukur, vashë zë jam me mua. Me trupin të të bukur, vashë zë jam me mua. Me trupin të të bukur, djalë e jam me mua. Me trupin të të bukur, djalë e jam me mua. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Vashë në më tonë, dërgonë më një të falë. E bëmë më ti një letër, që ura si sa tëmë. E kisha unë një zemër, e djallë ti më more. Ta niti ke dy zemra, e unë beta pa fare. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Jo, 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 se nana dhe tata nuk të do. Shumë të bukur, por nuk kam mbaruar ende, po shkojnë drejt fundit të kësaj mbrëmje shumë veçantë, por kemi edhe disa momente shumë të bukura muzikore, kështu që unë dua të ftoj të gjithë artistët të kësaj mbrëmje të vinë këtu në skenë me ne. Randën Ardianin e kam këtu, Stevie Boka, Rosela Gjulbegu, Olta Boka, Vikena Kamenica dhe Aurel Thellimi. Ndërkohë dua një duartërokitje shumë të madhe për orkestrën më të mirë në vend, orkestrën e Këngëmojve në krye Altin Llakaj. Ne do të shihemi të martën e ardhshme. Skena tani është vetëm për artistët. Bashkë natën e mirë. Thank you.
Hey!